Farë po planifikojnë, Ilir Meta i bashkohet Sali Berishës, bën lëvizjen e papritur. Pas përjashtimit nga grupi parlamentari Partisë Demokratike, ish kryeministri Sali Berisha ka nisur një lëvizje kundër kryedemokratit Lurzim Basha dhe kërkon që ta largojnë nga drejtimi i partisë. Mirë po nuk ra të Berishës duket se është dhe presidenti Ilir Meta. Ai ka zhvilluar së fundmi një takim me aktiviste shqiptaro-amerikane Evi Kokalari, e cila i është bashkuar lëvizjes së Sali Berishës me pretendimin se përfaqëson republikanët amerikanë. Ishte kënaqësi e madhe të takoja më në fund presidentin Ilir Meta, faleminderit për drekën dhe bisedën e zhvilluar, shkruan Evi Kokalari. Nuk dihet se çfarë po planifikon presidenti i shkarkuar nga parlamenti Ilir Meta me këto lëvizjet e fundit.